Dush me pranu do sene. Hajde. Dush me pranu se ti e se ajo se ja ki bo slopkën shkurtës. Hajde. Ti dush me pranu se e ke shpionat shkurtën që ohi në banjo ka pi cigare. Hajde, ullu. Ti dush me pranu se i ke qit cigare për me pa shkurta për me dhe cigaren. Ti dush me pranu këtë sene, dush me bo... E ke lujt lojën për marrën finale dhe dush me pranu, dush me thonë halal në kofë. A bëdim, se përshën ja. Fjallën atje po i ka knej. Po. Nuk dush me këshu fjallën kështu. Po. Spane, nuk shkën kjetë, bajnë diska të... Ja, sa me ta shmësh. Jo, balshën i fjallë, apo dhe i ki mrena. Jo, jo, pak e shkutime. Unë ju marrë këtu me një qëllim. Nuk ka përty se di i, asë më për dy veta, unë ju marrë për dy veta dhe pashalojnë se kom pas njët me një fjallë, asë me ata, më sot me ata. E dha ju që u merë prova aty, i thash... Po, që e rrej zët një? Rrej, bo, rrej. Po ardhë manë shëj fjallën atje, e i ki knena. Po. Ja, në janë se e pita cikonë, se mi ikonë e si kjerë. Kjo ka harru se shumë mirë shijet një ashtë televizor. Po. Kretë jënë për cilë sanët. Kejtë. Edhe të e bindë vetë, po. Ha? A e bindë kër i ke po sanët. Unë i gëmë të mua daj. Po. Cigarja kër o pinë banjo, dhjetë kush ka kalëzu. Dhjetë kush e ka që shkretëzën. Cigarja kër ka tosh me dhe shkurta, kër i ka qitë cigaret. Shkurta e ka marë cigaren, e ka dhe cigaren. Nuk është kështë sistem, apo din? Në nuk të tarë se... Jo në sanë që dijen për shëqyrë zoti, ka ku me shku, ka njerës, edhe kjo ka njerës, ka ku me shku, ton kem ku me shku. Mu një sanë mbron, se më në cena për shemë më një aqit keqen, a pëse kjo më aqit keqen, se lujmë sistemin që është mas mirë, loj drejt bojmë. Debate po, a kësi lojna, se më përqenjë lojna. Lavi jam më abuat lojna, motra jam, me valojnë për bërë. Elmedina shaka bas, po më interese kështu, ama tjetër aspekt është, nuk shkën të bajnë dishkat të jam mund tjerve, për ti. Se s'ke di isha këtë rasë, ose po më interese. Shkën e të jam mund tjerve, të u bjën mëna. U konë që a u konë, unë e përthëm apet, unë s'du me hi në ta. Nuk du me hi. Se tek e funit kja ka rrugën e vetë, unë e kam temen. Kjo e din që shë ka pas jetën, unë e di që shë kom pas jetën. A pëdin, asë që marrë me aqit jetën kësajnë, asë ka nevoj me aqit. A pëdin, në qofë se dim diçka, në qofë se zdin, në qofë se mërvesh kjo diçka, letë mi qëtë live, letë i kalëzën publikit, letë të të këshniki i shkon qështë të qështë të qështë të qështë të qështë të. Unë në alo një vjallë për të nuk e kom qitë. Asë nuk e qesë. Pa që ajo dhe apo din, pa s'kom nevoj, as nuk, jo, nuk hi, kjo hini aty malëshej një fjallë, mirë po disna me boku në gjësin, halal në kort, e i ki hini mrena. Po se pita cigare dhe hina mrena. E pita cigare dhe hina mrena. E nani cigare, apo din, pa që allohin, pa që akujt asa e nani se kom pas njetë për me hi. Nuk e kom pas njetë me hi në këtë sistem. A u mërën vesh jashtë, unë e ti bile, si do mos, me që ta, pa Kërshnik po hi për shqef, për shqef kena me hi, për shqef kena me dal, kena më knasht, nuk ka tjeta. Unë e shans ta që të që i prej të shkon shkoj. Albjot, shko për rej. Piu, i pja. A, Samet, tani unë është me pa kungjin kur delsh, hi një tube, e këqyre ditën e sotit, 102 dit, për mbledhjen e ditës, edhe e shë, shka... Kalzove ti, se bashkë... Unë e kalzove, baburë, nësë po di moj, shka me kalzove, në kashbek të shë mërvesh. Unë e sëmë televizion me bore priza. A vëdin? Veç të dim, kush u ka bim, kush sa, se konç...